në ditën e Europës, kreu i qeveris shpreke qardhjen për vështisit që ka një vend e Europian si Shqipëria për të bërë pjesë e Unionit. Në këto kushte si pas Ramës, do të ishte me let të negocioje me shtetet e bashkuarat Amerikës, sesa të bindje të gjitha vendet antare të bashkimit e Europian. Po të kishe negociada për të bërë pjese shtetet e bashkuarat Amerikës, nuk e di, mund të kështë qënë me let, në bas, sepse nuk do duhet bindim 27 hoka. Kreu i qeveris është prononcuar edhe ndaj skepticizmi të tete deputetve holandez për hapjen e negociatave të Shqipërisë në bashkimin e Europian. Dhe më vje për qeshur kur vin delegacione me fact finding, vin në mgjes dhe ikin bazdite për të mbledhur fakte. Takojnë mua, takojnë ca deputet, takojnë dhe mikun tim të shtrejnë në cilë nga bashkonë sigurisht në rukë të ndryshme dashuria për Hollandën, Lurzim Bashën, dhe largohen, dhe mbledhin fakte. Qëfar loj faktesh mund të mblidhen brënda gjysëm dite, ndërko që Komisioni Europian është një ushtri ekspertësh dhe burokratësh të panë që hanë fakte, pinë fakte, flasin fakte dhe dhe gjojnë fakte. Në ditën e Europës, Kryeministri u bën apel vendeve të bashkimit e Europian që t'japin mundësin Shqipëris për të vazhduar thelimin, pasi i detyrohen vlerave, parimeve dhe vizionit që më shirojnë si vende, që më shirojnë si lidershqipe sot për Europën dhe besnikrin që i detyrohen e tërve themelues.